reagimet e shumë të tifozëve georgian. E shikoj personalisht, e shikoj një takim jashtëzakonisht shumë vështirë, kundërshtari vjen më komod se ne në këtë takim, luajnë përballë publikut të tyre, janë më shumë, kanë më shumë pikë se ne, ato kanë 6, ne kemi 3. Luajnë fushën e tyre dhe e shikoj që do jetë një takim jashtëzakonisht shumë vështirë, duke parë dhe anën psikologjike që kanë djemë thamë. Stafi drejtues do ketë një punë jashtëzakonisht shumë vështirë sepse mbi të gjitha ato takime ka të bëjë shumë ana psikologjike. Nëse ekipi dhe e përgatit si duhet dhe e përgatit si duhen e futbollistët, besoj se do kemi një ndeshje që mund dalim me pikë, por që pris vërtetës pres një takim shumë të luftuar dhe do jenë përsëri georgianët që do jenë kërkues për të punë. Unë nuk dua të ndalem tek dëshira dhe vullneti i mirë që Eraldi shpreh gjithmonë për kombëtaren, për të ardhmen tonë në futboll, por tek përvoja jote dhe eksperienca që ke lënë pas krave, por që je ende në fushë. Ajo që dua nga ti është duhet të shpresojmë, pra të prevaloj shpresa, apo të ulemi ndonjëherë me këmbë në tokë dhe të shohim ku jemi me të vërtetë për të ndërruar kupën e botës. E keqja më e madhe që ne kemi si kombëtare është se ne kemi pak genetike që na hyp pak vetja në qef, pra nuk mundemi që të bëjmë një hapat të mëlej. Pra pjesa më e vështirë kur ne diçka dhe nuk e mbajmë dot. Pra kemi shumë oscilacione. Dhe kjo është pjesa më e vështirë. Dhe prandaj tha dhe Erali shumë bukur dhe unë një bashkangjitë mendimit të Eralit, sepse ne po rikthehemi përsëri kombëtare 2016-s, që mbasin performancë shumë mirë në Francë, vim futemi në grupe dhe fillojmë ato oscilacionet e jashtëzakonshme me humbi me Turqinë në Shkodër, po në Shkodër përsëri me Skocinë 0-4, pra u futëm në një lloj krize dhe na udhësh 3 vite që të riktheshim po në normalitet pra dhe pastaj pritim ardhen e Cedinës që ekipi shkojnë në Europian. Dhe kjo është pjesa që më shumë tonë, sepse në qofse ne humbasim Gjorgji, do kemi jashtëzakonisht shumë probleme, dashë pa dashë dhe nga duke pa që jemi shumë të ndjeshëm si komunitet, si tifozëri, po ashtu edhe media, do kemi dashë pa dashë shumë probleme. Për të vjuar pak linjën logjike të asaj që tha Ditmari, dhe deklaratës që bëri trajneri Silvinho pas ndeshjes në Shakit, ndoshta tani më ka ardhur koha që ne ta shohim Gjorgjin si Brazili. Pra na duhet një angazhim maksimal, na duhet një sakrificë shumë e madhe për të dalë me rezultat pozitiv, na duhet fitorja, por të pak në të evitojmë humbjen. Dhe mbi gjitha nuk duhet bëjmë gabimin si që ndodhi në Çeki që u konfirmua nga Nedim Bajrami në konferencë për shtyp, që ta ne do të luajmë për të mos humbur. Sa herë që Shqipëria futet në fushë me këtë lloj mentaliteti, me këtë lloj qasjeje, ne humbasim. Duhet luajm për fitore. Urojm që të shkojmë deri në fund me këtë. Faleminderit Ditmar Bica, ishte kënaqësi të kisha në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Faleminderit njëkohësisht edhe Erald Kodhelit që me thellësinë e analizës, por edhe strategjisë